Lajmi i protestave të një ditë më parë në Shqipëri ka përfunduar në krye të faqes online të BBC News. Protestuesit shqiptar djegin pemën e krishtlindjeve për shkak të vrasjes së kryer nga ana e policisë, thot BBC, teksa anonvizon se qindra tubues u mblodhën në rrugët e Tiranës pas pretendimeve se policia e vrau të riun sepse shkeli orën policore të vendosur si mask kundër pandemisë së koronavirusit. Protestuesit thot ajo i bërtisnin forcave policore dhe shkatruan pemën e krishtlindjeve e zbukurime të tjera në përqytet. Ministri i Brendshëm shqiptar Sander Leshaj, nën presion për të dhënë ndërheqje, shkruan nga ana tjetër Euronews. Policia përdori gazin lotësillës mbi qindra protestues në Tiranë që demonstronin kundër të shtënave fatale të policisë ndaj një 25 vjeçari që kishte shkelur shtet rrethimin, shkruan Daily Mail. Me thirrje duam drejtësi, turma i vuri zjarrin pemës së krishtlindjeve e u përpoq të hynte në Ministrinë e Brendshme e kompleksin qeveritar, thot ajo. E përditshmja britanike thekson se policia në fillim kishte thënë që Rasha nuk i u bind urdhrit për të ndaluar dhe se kishte me vete një armë, ndërsa më pas, ndryshe nga raporti i mëparshëm, tha se nuk mbante në duar armë për një objekt. Shqiptarët protestojnë pasi një person u qelluar për vdekje se shkeli shtet rrethimin e koronavirusit, është titulli i Sunday Morning Herald. Ngjarjen e raportoi deri edhe gazeta Otago Daily Times në Zelandën e Re që shkruan: protesta ndaj vrasjes një personi që shkeli orën policore të COVID.